Fëmijët që marrin pension nga shteti dhe familja nuk ja prek lekt. A ka të drejtë prindi që të jep zekatin? Domethënë fëmija është me disa pasoja që shteti e ka parashiku me i dhonë pension këtij fëmije. A duhet me dhonë zeqat për ato pare? Themi po. Po. Jepni zeqat. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë sadakaja nuk e pakson pasurinë, edhe zeqati është pjesë e sadakas. Bile është ma i vlefshëm se sadakaja. Çdo shumë e pareve që hyn hallall në shtëpi, duhet për të me dhonë zeqat. Domethonë, normal, nëse plotësohen kushtet, edhe në këtë rast, nëse janë plotësu kushtet shuma, kanë nejtë ato pare më tepër se një vit, atëherë jep zeqat për to. Elhamdulillah, lus Allahun që t'ju shpërblej për sprovën me të cilën jeni godit, të bani sabër, t'ju jep lehtësim, edhe t'ua kompenzoj në dunja dhe në ahiret krejt këtë mund me mirësitë e tija Zoti. Edhe atë evlat Zoti jau rujtë, jau bekoftë, e ju bëftë sebeb që ai me u ba shkaktar me hy me leje të Zotit Azza wa Jall në xhennet, të gjithë së bashku.